kërkoj qytetarë vetë thret Berishën të kthehet në stolet bëhet gati për të futur fushë sepse nuk mund të vazhdojmë më temën tash. Kjo që Maqedona si këtu top drejt zonës në 1-0. Ka shënuar Maqedonia 32-ta minutë miq. Autori i golit numri 21 Stevisa Ristić. Tri, djetë e tre minuta lojë, shikoni, është lëri vetëm, është harruar në zonë, Stivica Ristić. Shqipria 0, Maqedonia 1, diqeni dhe njerë golin, krejtësisht i vetëm. Do zonë dhe shqitin e kapiteni Tare dhe nga fusha,